Nuk është mirë. Seriozisht? Me konë e zezë nuk është mirë. Seri e më konë mace kuqe? S'ka më duket. Prishe. Qysh me s'ka mace kuqe? Ha? S'ma ka, alo s'ma kanë prej. Alo s'ta ka preja? A, di qa. Të di ku më di. Kështu po dukesh 27. Po, dhe ma- Po zaher të kanë majtë shpageta të mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Samiu. Samiu. A ti je Samiu, a? Sami qysh je? A je mirë, i kajt je Sami? Ë, nga Gjilani. Këshyre, këshyre, Sami a pi Gjilani. Sami, qysh je tu kalu në Kosovën e mirë? Ë, super. Të Ti top. ku jeton Sami? Në Oxford. Në Gjermania? Po. Këshyre, këshyre, Sami a jeton në Gjermani. Kur ke ardhë? Kur ke ardhë, Sami? Ë, para një jave. Para një jave ke Po. ardhë. Shka na ke pru? San. Qysh më i sen? Farseni na ke pru, Sami? S'ko. Për të shtaj, me shka mirë është Sami? Ë? Me shka mirë është? Unë punoj atje. Po, po. Je biznesmen? Jo. Po. Jo, nuk jam biznesmen. Seriozisht? Seriozisht. nuk Okej, je doktor? jam. Jo. Je arkitekt? Jo. Kështu po më dukesh si një biznesmen, mu kam diçka, po s'jam të e di se shka. Punoj kryesor. Okej, go, me rëndësi është që por. Je i martum apo beqar? Ë, jam ë, I martum. ë, kompliciert. Okej. A, ngam, Sami, ti je prej Gjilani, ke ardhë në Kosovë për Ramazan, apo ke me ardhë me prit edhe Bajramin? Jo, do t'iki. Që do ti? Jo. E pse po iko, Sami? Pse s'po shkon? Ma miro me shku. Po. Sami, po do më ta boni pyetje. A më përcjell mu? Po. Seriozisht, a të pëlqejnë Seriozisht. pyetjet e mia? Po. Sami, Si në qef. e, okej, Kur une, jam pas në vazëm une kam një pyetje ngam. Shka thojnë, ose shka do të me thanë, kur ta ndërpret, kur ta pret, do me thonë kur të kalon para teje, një macë. Shka thojnë? Ë, nuk është mirë. Seriozisht? Me konë e zezë nuk është mirë. Seri e më konë mace kuqe? S'ka më duket. Prishe. Qysh me s'ka mace kuqe? S'ka. Ti se S'ku ku po. e di? Unë e macën e kuqe, Unë vesh e kena, zezë, po. macën e kuqe e kena në shpi, unë e macë të bardhë s'kam pa, se macë, që në delën e ti pas kanë show? Po. Ngam, kalza, macë të kuqe s'ke po kora? Jo. Seriozisht? Seriozisht. E shka thojnë më ta pre maca rrugën, maca bardhë? A ke po macë bardhë? Po. E shka thojnë më ta pre rrugën maca bardhë? Nuk e di, vetëm me zeza e di që thojnë me ta prej. E po e zeza shka thojnë? Po na s'del ditë e mirë. Seriozisht? 13, 13, nëse është e premte 13. Edhe me Premtën më ta pre maca rrugën shka Ah. thojnë? kiamet bëhet. Kiamet? O vallahi më duket në gjyba si kish pas dal një mace kuqe edhe një mace e zez me datën 13 e i shkon rrëzu pi shkallëve. Nga. Shka thojnë më ta ndërpre, më ta pre rrugën mini? Ha? S'ma ka, alo s'ma kanë prej. Sa s'ta ka preja? A, di qa. Të di ku më di. Alo s'ta ka preja? A, A do zemra të knaqë. E qysh? Halo pa preki ja? aha. Rrugën, rrugën. E, çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve që jetojnë jashtë Kosovës? Ju kisha thonë unë, sa ma qetë, sa më... Valla, kur s'ka më plak. E di, valla, ta ha zemrën nga. Sa ma- Çka thojnë? Unë, Më ta premini rrugën, çka thojnë? Kur ta pret, se ti halo s'ta pas ka pre, po kur ta pret, çka thojnë? Ma ka Kina fak? Ha? A është e vërtet? Nuk e di, ndoshta. Mundem me E në gjybja, nga shka po të thom, me mira dijen e njef? Miradi është e Lupçit Poshtëm, vallahi ja kish pas pre mini rrugën, tha si ka shku. Tha tu bërtit e, e piskam asaj në Lupç të Poshtëm ish ni. Lupç të Poshtëm. Po, e di ku është Lupçi? Lupçi jeton në Londër. Aha. E ish ni qatje. Gam. Cili ushqim i preferuar është i juvi? Jami? Po. Spaghetti. Spaghetti, Bolognese. spaghetti bolognese, kështu spaghetti, uh, që Jo. që thënë, afrak, do me thonë me djegë sa pa djegë, Mas me sos a pa sos. Me sos. Spaghetti bolognese është me sos. Me sos e vërtet, po që veç thasha e do me sos a pa sos. E, makaronat a i ha? Jo. Si hana? I ha, po jo kështu. Do me thonë ti veç spagetat i ki marak. E pi ushqimeve tradicionale, cilat i ki marak? Të, të Kosovës po Po mendoj? desh të Kosovës dhe Gjermanisë, cila do Kosovë kena pitet, e kena pasulin, sarmat, ta të lijen me, ta të lijen me dy voe. Qa? A ke hëngër ndonjëherë tatli? Po. Tatlia i ka veç dy voe, Po. edhe ka peci vanil, edhe e ka... Stop, se e përzit e këtë po. Po, pa peci pa vanil nuk ka peci, nuk ka pse, tatli, edhe në fund e ka shërbetin. Ja, A ke hëngër ti tatli me shërbet a pa shërbet? pa shërbet s'hat. Pa shërbet, sa e vërteto, tatlia pa shërbet nuk ka tatli, ajo, ajo është gurabi. Po. Ngam. Cili është ushqimi tradicional i yti që e don ti ta do barkët edhe e han me lezet? Ë, Nuk kam kështu preferim. tam. Për pas shpagetën? Nuk kam kështu. Shpagetën a e han me pirun, me lugë, apo e ngrej që shto fjuf, edhe e qënë pa mërtyp? Me luk. Me lugë? Me pirun edhe me luk. Që ta kësa mire e haka, po më të ka që pesha. Gam. Allah hile, a kish ndryshu Gjilani në sen? Sen. Sen? Vetëm do banesa, diçka aty këtu. ama E shka ke ndryshu ti që ke orë në Gjilan? As. Në i renovim shpije në i sen? Jo. s- S'keni ba, jo? Unë jo për vetë. Sa vjeqar jeni? 46. 40, 46, Po, a? po. Ka Shqipi bje 46. E, ti 46 vjetë, a? Kështu po do kështë 27. Po, do ma- Po zaher të kanë majtë shpageta të mirë. Rrëma zërë se flok, flokët e thine. A vallahi nga shka po të tham. Unë e vdes mi pas që të ngjyrë të flokëve tua. Po. Pasha zotin, besom, me shka i lanë. Me shampon. Pa shamponi. Ë, e, Unë jam t'i la flokët me sapun tesha, e veç më më bë si tua të thime. L'Oreal. L'Oreal, oh, ja se dina, në Pari. qa se s'përdor. Ta zemrën, trujt zoti, je shumë njeri pani. Seriozisht po. A ban më ta bë edhe një pyetje para se me shku. Kur ke ardhë? Edhe ku të shkojsh? E ku të vish, e ku të shkojsh, e ku të shkojsh, e ku të vish? Cila ardhë kur ke ardhë dhe kur ke shku? A, ma ke përzi, ma ke bo, lamë. Ngo e mirë pyetjen, është logjike edhe është e shnosh. Kur ke ardhë? Kur ki me shku? Kur ki me shku, kur ki me ardhë? Kur shkosh e kur të vish? Cila ke ardhë, cila ke shku? I don't know. Qysh më ja i do në? Ngo e mirë. Kur ki me ardhë? Kur ke shku? Kur ke ardhë, kur ke shku? Kur ke me ardhë, kur ke me shku? E kur ke ardhë, kur ke shku? E kur shkosh e kur të vish? Cila është ajo e sakta e jotja? Me shku e me ardhë. Ja, ti ke ardhë, ti qëtaj veç pret me shku. Ta zemrën, je shumë fani. E ju të dashur miq, rrini me neve sepse po shkojna mas iftarit me hangër shpageta dhe na bolognese.